Këngëtarja një Xhensila Mirtezaj është pyetur në lidhje me ndarjen me Besart Kallaku në pushime on top, por ka refuzuar të përgjigjet. Ajo ende nuk ka bërë një reagim zyrtar në lidhje me krisjen e marrëdhënies së tyre. Donim të shohim një prej kureshtjeve më të mëdha të showbizit të muajve të fundit, por fatkeqësisht morëm një përgjigje negative. Një refuzim, nuk e dim nëse kjo do të jetë një mënyrë që çifti të vazhdojë ta mbajë publikun të ingranuar, duke ritur më tej shitjet e tyre nga ana profesionale, shprehet gazetaria. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.